Folklori vokal, koreografik dhe instrumental, zakonet, dokët, besimet e besytnit janë vetëm disa nga elementet që hynë të reshëgëmin kulturore shpirtërore të një populli. E një list e cila do të dokumenton të këtë reshëgëmi, Kosova ende nuk e posedon. Reshëgëmia shpirtërore hyn brenda departamentit të reshëgëmisë kulturore, prandaj si e till ajo është e paraqartë të bëhet me leq. Njohësi të kësaj çështje. Shumë prej elementeve trashëgimisë tradicionale ose shpirtërore mund të humbin, kështu që është urgjente që ne ta identifikojmë se cilat janë ato elemente trashëgimisë shpirtërore të Kosovës, edhe ato të regjistrohen edhe të paktën të jenë dikon, dijen që kanë ekzistuar. Që kjo listë është mëse e nevojshme, e thotë edhe Krishnik Bajraktari nga Këshilli i Kosovës për trashëgimi kulturore. Trashëgimia shpirtërore, siç e thonë, jo materiale, është pjesë integrale e trashëgimisë shpirtërore në përgjithësi. Dhe është shumë nevojshme që tjetë inventarizuar, dokumentuar si pasuri, si vlerë e trashëgimisë në Kosovë. Evjolca Aliu, drejtoreshe departamentit të trashëgimisë kulturore, përmes telefonit ka thënë për Tribuna Channel se mos krijimi kësaj liste vjen si rezultat i dosjeve jo të kompletuara. Pavarësisht se institucionet vartëse kanë punuar edhe në këtë relacion, është e vërtet që ende këtë kategori ligjore nuk e kemi të përfshirë si rezultat i dosjeve jo të kompletuara sa duhet. Si që dini, është një nga kategoritë më specifike dhe kërkon elaborim detal. Janë punuar edhe disa dokumentar si për eposin e kreshnikëve dhe për disa veprimtar të tjerë dhe jemi duke u angazhuar që këtë vit t'i përfshim disa prej tyre të cilat paraprakisht du të përzgjidhen dhe validohen nga një grup ekspertësh. Duhet theksuar se një nga iniciativat e vetme për promovimin e trashëgimisë shpirtërore kosovare ishte ajo e Institutit Albanologjik, por edhe kjo nisme për ta prezantuar me këtë rast eposin e kreshnikëve para UNESCO-s ka dështuar për shkak të mungesës së fondit të premtuar.